Накарцонина. Si t'ju liruam rrugëm rrju e budalejnë që jeni në parlament, këshu të nëjë liruam një une? E para i t'juda. Po boni ju zhurm. Po boni ju zhurm. Po boni ju zhurm. Po kam çunin me tyra vllan kratë. Kshu e tregoj me të nështu vitë të pa. I duam tarifat. Sa herë braqe. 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 Ata Reneo, pas droga la majt, Reneo!